do duhej të kishte marrë vendimin për ngritjen e komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor ose siç një ndryshe KZAZ-t dhe të kishte caktuar datën për thirrjen e mbledhjes së parë të tyre. Shkaku që afati ligjor për ngritjen e komisioneve të zonave të administrimit zgjedhor nuk u arrit të respektohej nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve është mospërmbushja e detyrimit ligjor nga Partia Demokratike për paraqitjen e propozimeve për antar dhe sekretar të KZAZ-ve dhe nga Partia Republikane për paraqitjen e propozimeve për antar të KZAZ-ve. Ky detyrim i parashikuar nga neni 28.2 i Kodit Zgjedhor nuk u përmbush nga këto dy subjekte zgjedhore, madje as në tejkalim të afatit ligjor, megjithse KQZ e toleroi këtë. Nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, pas përmbylljes së afatit për shprehjen e interesit nga shtetas që kanë interes për të emëruar si antar dhe sekretar të KZAZ-ve, falenderon të gjithë qytetarët që u përgjigjën ftesës publike për të kontribuar në administrimin e procesit zgjedhor edhe kanë paraqitur kërkesë dhe dokumentacionin përkatës pranë zyrave të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve, por edhe zyrave rajonale zgjedhore. Ky angazhim qytetar i cili u kërkua nga KQZ në përmbushje të detyrimeve ligjore që Kodi zgjedhor urdhëron për çdo proces zgjedhor, merr vlerë të shtuar në situatën në të cilën po kalojmë, pasi siguron vjemësinë e punës dhe realizimin e zgjedhjeve në datën 18 qershor. Pas dorëzimit nga inspektorët rajonal të kërkesave të paraqitura nga qytetarët pranë zyrave rajonale zgjedhore dhe shqyrtimit të gjithë kandidaturave, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve në rastin më të parë me vendim do të emëroj antarët dhe sekretarët sipas rastit për të plotësuar vakancat për çdo KZAZ për të siguruar ngritjen dhe funksionimin e tyre në përputhje të plotë me përcaktimet e kodit zgjedhor. Në respekt të informimit të opinionit publik, procedurat e përzgjedhjes dhe të emërimit kryesisht nga KQZ të shtetasve si antar dhe sekretar të KZAZ-ve do të kryhen në transparencë të plotë, sikundër e gjithë veprimtaria dhe puna e Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për organizimin dhe administrimin zgjedhor të procesit të datës 18 qershor 2017. Ju faleminderit.